përshëndes nderuar shikues në lajmet e mesditës këtu në Top Channel. Si çdo ditë do të sjellim një raport jo vetëm nga Tirana, por edhe qytete të tjera dhe shtete të tjera për sa i përkat situatës me koronavirusin. Do të jemi me gazetarët dhe korespondentët tanë në rreth. Fillimisht do të shkojmë tek Alma dhe Miraj, pasi 9 raste të reja janë konfirmuar sot me koronavirus. Alma, cilat janë detajet? Përshëndetje Ardi, vijojmë të kemi të dhëna optimiste edhe pse kanë rezultuar 9 raste të reja me COVID-19 gjatë 24 orëve të fundit, por duket se po ndërpritet zinxhiri i transmetimit të koronavirusit. 9 raste të reja i përkasin Tiranës dhe Elbasanit, pra nuk kemi patur raste më në Shkodër, në Fier, të cilët kanë patur gjatë këtyre ditëve. Janë 6 raste në Tiranë gjatë 24 orëve të fundit dhe 3 raste në qytetin e Elbasanit. Por ajo që duket edhe me optimiste Ardi është se nuk është patur nevojë për të ardhur për të kërkuar ndihmë mjekësore në spital. Jemi pothuajse në të njëjtën situatë. Janë 58 pacientë të cilët janë duke marrë trajtim mjekësor në të dy spitalet Covid. 52 janë në shërbimin infektiv ku ndodhem dhe 6 janë në spitalin Shefqet Ndroqi. Atje janë 5 në terapi intensive dhe 4 të intubuar, pra me frymarrje të drejtuar, ndërsa në shërbimin infektiv janë vetëm 5 në terapi intensive, por nuk ka asnjë të intubuar me frymarrje të drejtuar. Nga informacioni që unë kam mësuar Ardi, kemi 11 të shëruar gjatë 24 orëve të fundit, me sa duket këta janë pacientë të cilët kanë qenë duke u mbajtur në survejancë nëpër shtëpitë e tyre, pasi nuk kemi më dalje nga spitali, por nuk kemi as prurje në spital. Gjithashtu ka rezultuar dhe pozitiv me COVID-19 një grua shtatzën. Nga informacionet që unë kam marrë, ajo nuk po trajtohet në asnjë nga maternitetet e Tiranës, por me sa duket është duke u mbajtur në survejancë në shtëpinë e saj. Situata mbetet e njëjtë, pra janë 10 fëmijë që i kemi pozitiv me COVID-19 dhe janë duke u plotësuar dhe ditët 14 ditë, pra që është dhe periudha e inkubacionit të koronavirusit. Kemi 22 humbje jete, sikundër kemi raportuar edhe në ditët e mëparshme, por nuk kemi patur ditët e fundit humbje jete, fatmirësisht, dhe numri total i të infektuarve me COVID-19 në vendin tonë ka mbërritur në 409. Për më tepër, le të ndjekim deklaratën zyrtare bërë sot nga Ministria e Shëndetësisë mbi përditësimin e të dhënave për epideminë e COVID-19 në vendin tonë. Në 24 orët e fundit janë testuar 234 persona të dyshuar, për të cilëve janë konfirmuar 9 raste të reja me COVID-19. Pra në total deri tani janë testuar 3223 raste të dyshuara dhe prej tyre janë të konfirmuar pozitiv me COVID 409 raste. Si të shihet edhe grafikisht, ky virus prek më tepër meshkujt se sa femrat. 53% e personave pozitiv me COVID janë meshkuj. Gjatë 24 orëve të fundit, 11 pacientë të tjerë janë shtuar listës së të shëruarve, duke çuar numrin të shëruarve nga COVID-19 në 165. Ju informojmë se në shërbimin efektiv aktualisht janë 52 të shtruar, 5 prej tyre janë në terapi intensive. Në spitalin COVID-2 Shefqet Ndroqi janë 6 pacientë të shtruar gjithsej. 5 pacientë janë në terapi intensive, ndërsa 4 pacientë janë të intubuar. Të dy spitalet aktualisht po marrin shërbim 58 pacientë. 3 raste të reja janë regjistruar në Elbasan. Lidhemi me kolegen Bruna Kërçyku për detajet. Përshëndetje Bruna, linja për ty. Përshëndetje, 3 raste të reja janë shtuar në Elbasan të prekur nga COVID-19, duke e quar në 15 numrin total të prekurve. Të 3 rastet janë me të njëjtin mbiemër dhe familjar, me pronarin e restorantit i identifikuar 2 ditë më parë i prekur me COVID-19 dhe si një rast flagrant i denoncuar nga ne, por edhe nga institucionet, i një lokali që ishte i mbajtur hapur kundër rregullave dhe përpasoj u infektuan disa persona, kryesisht familjar të një shoqërie. Por kam edhe një lajm të mirë për të shtuar raportimit ton sot. Kemi 3 të shëruar në qytetin e Elbasanit, një zotëri dhe 2 djemtë e tij e fituan betejën me COVID-19. Një betejë vështirë, por që nëse zbatojmë të gjithë bashkë rregullat dhe nëse luftojmë të gjithë së bashku, do ta fitojmë. Bruna Kërçyku nga Elbasani live, faleminderit për informacionet. Mazhoranca e qeverisës i ka gati ndryshimet në kodin penal për të gjitha ata të cilët shkelin masat e marra në luftën kundër COVID-19. Shkojmë tani në kryesinë e Kuvendit të Shqipërisë live me gazetarin ton Muhamet Veliu.
Përshëndetje, Muhamet, cilat janë ndryshimet që do të pësoj kodi penal? Ardi, gjatë ditës së djeshme ne pam kryeministin Edi Rama, i cili anoncoi tha se do të ketë ndryshime të forta dhe radikale në kodin penal dhe në kodin rrugor të Republikës së Shqipërisë për të gjithë ata të cilët shkelin rregullat në luftën me Covid-19, ndërsa paraditën e sotme këtu në kryesinë e Kuvendit të Shqipërisë, deputetja socialiste Edliera Bode ka depozituar një amendament ku përfshihen ndryshimet e 2 neneve të kodit penal, e më konkretisht bëhet fjalë për nenin 242 fraksion 2 të kodit penal, ku me ndryshimet e propozuara nga deputetja Bode thuhet se mosbindja ndaj rregullave, vendime dhe urdhrave të nxjerra nga organet kompetente shtetërore për masat e marra gjatë gjendjes së jashtëzakonshme apo gjendjes së fatkeqësisë natyrore përbën kundërvajtje penale dhe dënohet me gjop ose me burg deri në 6 muaj. Po kjo vepër e kryer në mënyrë të përsëritur dënohet me burgim nga 30 ditë deri në 1 vit, kur nga vepra është shkaktuar rrezikimi i jetës ose vdekja e personit dënohet me burgim nga 1 deri në 5 vjet. Po ashtu Ardi ndryshon edhe neni 242 fraksion 2 i kodit penal, ku thuhet mosbatimi i urdhrit të karantinës apo shkelja e rregullave të karantinës nga personi mbartës ose jo i sëmundjes infektive ngjitëse përbën vepër penale dhe dënohet me gjop dhe me burgim deri në 10 vjet. Po kjo vepër ku ka shkaktuar pasoja të rënda për shëndetin ose jetën e njerëzve dënohet me burgim nga 3 deri në 10 vjet. Kur nga vepra ka ardhur ose ka mundësi të vijë vdekja e personit, dënohet me burgim nga 5 deri në 15 vjet. Sa ka që Ardi është duke u punuar edhe për ndryshimet e tjera në kodin rrugor të Republikës Shqipërisë. Ndërkohë, Muhamet, kur pritet që të mblidhet Kuvendi i Shqipërisë në seancë plenare? Përgjigjen e kësaj pyetje Ardi ne do ta marrim gjatë ditës së nesërme kur të mbledhet konferenca e kryetarëve ku do diskutohet edhe një propozim i grupit parlamentar socialist për ta mbledhur parlamentin në seancë plenare më 16 prill. Sa kaq kam mësuar se në kryesinë e Kuvendit janë duke u diskutuar disa skenar se si do të kompozohet salla e parlamentit ku do ulen deputetët me qëllimin kryesor për të respektuar distancimin fizik. Muhamet Veliu live nga kryesia e Kuvendit të Shqipërisë këtu në Tiranë. Faleminderit për informacionet. Një tjetër treg është dezinfektuar në kryeqytet. Shkojmë atje me gazetaren Sidorela Gjoni për të parë se sa po respektohen rregullat e reja. Sidorela, po. Mirëdita Ardi, në fakt që prej fillimit të kësaj jave kemi treguar se tregjet kanë fituar një vëmendje të veçantë nga i gjithë shteti për shkak të problematikave dhe dyndjes së personave të cilët bënin pazare duke mos ruajtur distancën 1 metër apo përdorimin e maskave dhe dorezave. Tregu i kombinatit ka qenë problematik e gjithashtu. Një treg tjetër me rregulla strikte është dhe tregu i njësisë numër 2, ai pranë shkollës së baletit, ku ka tunel dezinfektimi e gjithashtu pika të verdha që tregojnë distancën prej 1 metri, ndërsa situata në tregjet e tjerë të kryeqytetit është normale, të gjithë qytetarët respektojnë rregullat dhe nuk është se ka një fluks të madh personash. Një punë të vështirë sigurisht për ta arritur deri në këtë pikë ku qytetarët janë sa më të kuptueshëm dhe të ndjekin rregullat, ka pasur dhe policia bashkiake. Për këtë arsye pranë meje ndodhet dhe shefi i kontrollit territoreve Toni Beni, i cili mund ta tregojë diçka më tepër rreth punës së vështirë që ka hasur policia bashkiake. Atëherë zoti Beni, ku është fokusuar më tepër policia bashkiake gjatë kësaj periudhe dhe sa është numri i punonjësve që po merren çdo ditë në këtë situatë të vështirë me ndërgjegjësimin e qytetarëve? Përshëndetje. Në këtë situatë të vështirë, ardhur si rezultat i pandemisë mbar botërore dhe policia bashkiake ka marrë disa detyra shtesë, të cilat rrjedhin nga aktet normative të qeverisë, po ashtu edhe nga urdhat e kryetarit të bashkisë. Janë rreth 200 policë të cilët lëvizin në terren gjatë 24 ore për 7 ditë javës. Përveç tregjeve, sikurse edhe ne jemi në një të tillë, policia bashkiake gjithashtu monitoron linjat e transportit, të cilat janë 4 dhe transportojnë stafin mjekësor. Pra, roli i policisë bashkiake në këto linja është mos lejimi i personave të cilët nuk janë staf mjekësor apo të sëmurë kronik të cilët kanë domosdoshmëri
shkuarjen nëpër spitale për arsye të ndryshme shkencore. Pra, këto kategori nuk janë penguar që të lëvizin në linjat e dedikuara në orare të veçanta për sa i përket 24 orëshit. Gjithashtu, gjatë fashës orarit të lejuar për qytetarët, Policia Bashkiake kontrollon të gjitha parqet dhe sheshet rekreative. Një nga ta është edhe parku i madh i liçenit Tiranës, ku nuk lejohet asnjë qytetar që të lëviz ose të ushtrojë aktivitete sportive. Pra, Policia Bashkiake gjithashtu është në ndihmën që u duhet disa ose një kategori të qytetarëve, të cilët ose nuk lëvizin për arsye se janë në një moshë e cila nuk lejohet që të lëvizin, ose në pamundësi ekonomike, Bashkia Tiranë u dërgon ushqimet në përbanesa, ose në rastin e folëm kategorisë të cilët nuk u lejohet që të dalin, edhe çdo lloj shërbimi tjetër që u kërkohet. Dhe në këtë rast, pra, Policia Bashkiake ka ndërmuar mbështetur edhe të gjithë strukturat e tjera që janë në Bashkinë Tiranë. Faleminderit. Po Ardi. Faleminderit Sidorela Gjoni për intervistën e drejt për drejt. Do të zhvendosemi tani në një biznes fason në Durrës, ku na pret kolegja Vali Qyrfyçi për të na folur për vështirësitë që po has kjo industri. Përshëndetje Vali. Përshëndetje Ardi. Ne ndodhemi në një biznes fason ku vetëm në këtë repark punojnë rreth 120 persona, por për të na folur më shumë për vështirësitë që po has subjekti për pagesat e tyre, por edhe me porositë e bllokuara, un kam këtu zotin Nazmi Grori, që është dhe administratori i kompanisë. Si po e përballoni këtë situatë dhe çfarë vështirësish po hasni? Përshëndetje. Spari falenderoj zotin që për momentin nuk kemi asnjë të prekur me Covid. Jemi 300 punëtorë që punojmë te kjo kompani, normalisht vazhdojmë punën normale, me gjitha masat e marra, qoftë me disinfektimin, me disinfektantët, maskat, dorezat e të tjera. Ka persona që mungojnë, këto janë 20-30 persona nga 300 persona, për shkak të vështirësive që ato kanë, jo fëmijët janë të smurë, nuk e di. Vështirësi. Persona ngelin pa paguar apo jo? Normalisht to persona që nuk vinë punë ngelen të papaguara, shqyrë që u sqaruan nga kryeministri, sepse kishte edhe persona që vinin thonë ne marrim pagën e Ramës, por derisa puna vazhdon, unë nuk kam mundësi t'i paguaj këto persona që rrinë në shtëpi. Ndërkohë ju keni edhe porositë të bllokuara të pamarra nga bizneset porositëse në Itali? Normalisht unë punoj më shumë me tregun gjerman, kam dhe tregun italian, po me tregun italian porosinë e kam komplet bllokuar, klienti nuk ma merr më, është dhe klient serioz, sepse është dhe Luj Gjoja, po ato për momentin janë kaos total dhe nuk kanë mundësi ta marrin. Kurse me klientët gjerman vazhdojmë të bëjmë eksportin, për momentin kemi punë, edhe për një muaj e gjysmë, por se çfarë do ndodhi nuk e dim dhe ato vetë nuk e din sipas telefonatave që bëjnë se çfarë do ndodhi. Inshallah do Zoti që nuk do zgjasë shumë kjo dhe ne të kthehemi në normalitet. Ndërkohë punojësit janë njoftuar edhe për reduktim pagash. Po më tej si do vijojnë? Për muajin mars do ta marrin pagën sipas, ne këtu punojmë me normë dhe normat janë individe dhe do marrin pagën sipas normave, që janë mbi 300.000 lekë të vjetra për person. Pastaj për muajin prill normalisht do reduktohen, po jo kurrë në minimalen e pagës. Pastaj nëse kjo situatë, lutem dhe inshallah nuk ndodh, shkon më shumë se 2 muaj, nuk e di se dhe ne nuk kemi mundësi ta përballojmë. A do shfrytëzoni kredin me garanci sovrane? Ndëgjoj, spari unë do t'i lusa qeverisë. Spari falenderojmë për masat që ka marrë, qoftë për kufizimet dhe për gjitha këto, për dëgjimin e personave, dhe së dyti na shtynte të paktën pagesën e sigurimeve. Sepse unë kam një pagesë sigurimesh mbi 100 milion lekë të vjetra për të treja kompanit dhe është një goxha shumë, sepse edhe klientët që ne po punojmë nuk janë të gatshëm për të na sjell pagesat që ne kemi ndërguar punën. Për sa i përket kredisë sovrane, besoj se kjo është ndihmë, normalisht është ndihmë, por çfarë do të bëj unë nëse pas 3 muajsh unë nuk punoj më? Si do ta kthej këtë pagesë? Alimentoni dhe asetet do t'i kalonin shtetit? Po normalisht mund t'i kalojnë dhe asetet shtetit, po këtu nuk fiton asnjëri, shteti me vërtet mund të marrë asetet, po dalin 1000 punëtor
pa punë. Falenderojmë Vali Qërfyqin live nga Durrësi për këtë intervistë. Rreth 12.000 pako ushqimore janë shpërndar për familjet në nevojë në 61 bashki të vendit, si dhe shoqatës kombëtare të jetimëve. Kjo ndihmë bujare është dhënë nga grupi i kompanive të sigurimit Eurosig Insig dhe UBA Bank. Gjithashtu janë akorduar $10.000 për shoqatën Vatra në New York për të ardhur në ndihmë shqiptarëve të kërcënuar nga kjo pandemi. Grupi i kompanive të sigurimit Eurosig dhe Insig, si dhe UBA Bank, së fundmi kanë ndihmuar me 12.000 pako ushqimore familjet në nevojë në të gjitha 61 bashkitë e vendit. Ndihma ushqimore këto kompani dhanë edhe shoqatës kombëtare të jetimëve. Gjithashtu janë akorduar $10.000 për shoqatën Vatra në New York për të ardhur në ndihmë shqiptarëve të kërcënuar nga kjo pandemi. Grupi Eurosig, Insig dhe së fundi bashkuar edhe UBA Bank ose Banka e Zhvillimit Islamik, duke parë situatën e rënduar të popullit shqiptar, para 5-6 ditësh mori një vendim shumë të rëndësishëm, besoj, dhe ndofta të vetmin unikal, që t'u vijë në ndihmë të gjithë familjeve në nevojë nga Tropoja në Sarandë, nga Korça në Shkodër, nga Vlora në Peshkopi. Duke filluar së në bashkëpunim me pushtetin vendor me të gjitha bashkitë e vendit, tashmë grupi Eurosig Insig ka shpërndar deri tani 12.000 pako ndihmë ushqimore për familjet e nevojë. Me këtë rast, menduam që t'i përgjigjemi sado pak edhe në nevojave të popullit ton, i cili me të vërtetë është një situatë shumë të vështirë, por besoj që duke qenë të gjithë së bashku do ja dalim edhe kësaj lufte të vështirë. Duke parë edhe situatën e vështirë që vendi po kalon me pandeminë e Covid-19, grupi Eurosig dhe Insig kanë vendosur të ofrojnë edhe bonuse për klientët e tyre. Gjithashtu, kisha për të njoftuar për media që grupi Eurosig Insig ka marrë iniciativën që për të gjithë klientët e vetë, për periudhën 13 mars deri në fundin e pandemisë, besoj që do të shkojë rreth një muaj e gjysmë, të japet bonus për një muaj të gjithë policat e sigurimit, si të motorikeve, si të sigurimit të shëndetit edhe të çdo lloj sigurimi tjetër. Vetë kuptohet që kjo iniciativë është për të ardhur në ndihmë sadopak klientëve të vetë dhe ju garantoj të gjithë klientat Eurosigut dhe Insigut. Me një shërbim të pandërprer, grupi Eurosig Insig nuk operon vetëm fizikisht. Në vendimin e qeverisë, në aktin normativ, bankat, sigurimet dhe shumë bizneset e tjera, të cilët janë të domosdoshme për të qenë qytetarëve pranë, ne jemi 24/24, edhe online, edhe fizikisht, vetë kuptohet që fizikisht me personel të reduktuar, me masa të marra siç udhëzimet që ka dhënë qeveria shqiptare dhe Ministria e Shëndetësisë. Po kështu i kemi çuar edhe në shtëpi policë dhe sigurimit për shumë qytetarë që s'kan pas mundësi për dalë dhe kanë pas frikë që të dalin në rrugë nga policia. Menjëherë në bazë numrit të telefonit që kemi lënë dhe adresë dhe emailit, stafi ka qenë i gatshëm për t'ia çuar dhe për të shërbyer në shtëpi në çdo kohë, në çdo moment. Sipas Kadri Morinës, presidentit të Eurosig, vendimi i qeverisë për të ndihmuar biznesin e vogël në këtë situatë është i nevojshëm, por ai thotë se pasoja do të ketë edhe biznesi i madh, për të cilin nevojitet mbështetja e qeverisë. Po mendoj që qeveria ndofta do të mendoj për një fazë të dytë për biznesin e madh, të cilit pasojat e tij ndofta do të jenë çik të mëvonshme, por do jenë shumë të mëdha. Dhe mendoj edhe me paketën e kredisë financiare që garancisë financiare që ka dhënë qeveria ndaj bankave, ndofta është një mundësi e mundshme për këtë moment për biznesin e vogël, por duhet të ketë një fazë tjetër që të ndihmojë edhe biznesin e madh që në një të ardhmë shumë të shpejt biznesi i madh të arrijë dhe të rikuperojë veten sa më shpejt. Ndërsa autoritetet po mbajnë kufirin e mbyllur dhe nuk lejojnë shqiptarët që të hyjnë në vend, nuk ndalen sirianët dhe refugjatët nga vendet e lindjes së mesme, ata kalojnë kufirin e gjelbër dhe shpesh me ushqim ndihmohen nga banorët e zonave kufitare në Devoll dhe Korçë. Nëse nuk kapen, rrugën e vijojnë drejt malit të zi. Doriela Çule. Fshati Dardhë në Korçë është kthyer në rrugën e kalimit të refugjatëve sirian, të cilët hyjnë në Shqipëri. Ndërkohë që kufiri është mbyllur dhe emigrantët shqiptar nuk lejohet të hyjnë në vendin tonë për të penguar përhapjen e koronavirusit, refugjatët sirian kalojnë pas një kontroll kufirin e gjelbër. Ata vinë këtu në Dardhë, takojnë banorët e zonës që u kërkojnë ushqime, më pas zbresin në Bobostic, aty ku vjen në kontakt me trafikantë shqiptar për t'u siguruar udhëtimin drejt Shkodrës për të kaluar mëtej në malin e zi. Na vjen keq, thua se ti dua çneve, i japim edhe ujë, edhe bukë. Edhe nuk kursejmë se do t'u japim në co bukë. Edhe 5 lekë si kur t'u japim në japim. Sa kalone, ne shikonim neve që kalone. Ka erdhur edhe policia, i ka ndihmuar, i ka marrë në makina e ka shpena ne. Ka kaluar këtu. Me çfarë kishim mundësi i ndihmonim,
Dojnë bukë, dojnë ujë. Nuk ishte transport, kufirin kalonin malit. Ashtu si Vërniku, edhe shumë fshatra të tjerë të Devollit ishin të para që u shkelën nga këta klandestin, të cilët më vonë e devijuan rrugëtimin e tyre drejt Dardhës. Stacioni pyjor është një prej ndërtesave të braktisura që u ka shërbyer atyre si streh, ndërsa brenda tij gjenden ende gjurmët e kalimit të këtyre emigrantëve. Në këtë ndërtesë që thuajse është e shkatruar pa dyer e dritare, mund të shihen qartë në një prej dhomave gjurmët e klandestinëve të cilët kanë fjetur këtu apo janë ngrohur, ndërkohë që në muret e kësaj ndërtese shihen data të shënuara, por edhe shkrime me alfabetin arab të cilat e kemi të vështirë t'i deshifrojmë. Mes datave që bien në sy janë ato që mbajnë vitin 2020, pikërisht këtu është një prej tyre, është data 18 shkurt 2020 me diçka të shkruar për bri, por edhe në muret të tjera mund të dallohen emra apo mesazhe të tjera të cilat nuk mund t'i kuptojmë. Do të shohim tani si është situata me koronavirusin në Kosovë. Lidhemi me gazetaren Alberta Hashani. Përshëndetje, sa është numri i viktimave dhe të infektuarve? Përshëndetje Ardian, gjatë mesnatës, Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike ka njoftuar se i kemi 14 raste të reja me koronavirus, duke quar gjithsej në 224 numrin e personave të prekur nga virusi në nivel vendi. Këta persona kanë qenë një pjesë e tyre janë në raste kontakti nga komunat të ndryshme të vendit, ndërsa disa të tjerë janë konfirmuar nga qëndrimi i tyre që e kanë pasur në qendrën studentore pasi javën e kaluar kanë ardhur në Kosovë nga vendet të ndryshme të Europës. Ne para pak minutash kemi folur edhe me infektologun Vera Berisha, e cila është infektologën në qendrën infektive këtu në QKUK, e cila ka njoftuar se aktualisht kanë 44 pacient, 39 vetëse janë të konfirmuar, ndërsa 5 të tjerë kanë ardhur gjatë të mbrëmjes së djeshme për të bërë testet e nevojshme pasi kanë parë shenja të dyshimta të paraqitjes së virusit. Megjithatë, sot në mbrëmje pritet të bëhen edhe publikimi i testeve për ta dhe shumë qytetarë të tjerë të cilëve janë marrë testet nga shtëpitë e tyre pasi kanë telefonuar në drejtim të institutit. Kemi po ashtu edhe 7 raste të tjera të shërimit, që gjithsej janë 39 pacientë të cilët kanë arritur të shërohen për shkak të trajtimit të cilën e kanë marrë në QKUK apo për shkak se kanë kaluar pas simptoma shumë të mëdha këtë virus, dhe numrin e viktimeve e kemi gjithsej në 6. Alberta, qeveria ka autorizuar Ministrin e Shëndetësisë për të marrë masa të tjera për parandalimin e përhapjes së virusit. Cilat janë ato shkurtimisht? Në fakt, vendimi është marrë gjatë ditës së djeshme, pra është autorizuar Ministria e Shëndetësisë, megjithatë sot pritet të mbahet një mbledhje e grupit punues, e cila është përfshin aktorë të ndryshëm të ministrisë, të QKUK-s dhe të komunave, dhe pritet të merren vendime të reja. Kryesisht çështja kryesore është ora policore, e cila do të ndryshohet, pra pritet që të mos jetë më nga ora 17 deri në 6 të mëngjesit, por do të vendoset një orar tjetër, të cilin do ta zbatojnë komunat me vendim të Ministrisë së Shëndetësisë, pasi kur u mor nga qeveria ra në kundërshtim me kushtetutën e vendit, meqense ende nuk është shpallur gjendje e jashtëzakonshme dhe orët policore në vend, pra në bazuar në kushtetutë dhe në ligje, mund të shpallen vetëm nëse kemi gjendje të jashtëzakonshme. Pritet sot të ketë një mbledhje dhe me kohë institucionet do të njoftojnë qytetarët për vendimet e reja të cilat do të merren. Alberta Hashani live nga Prishtina, faleminderit për raportin. Shifra e të infektuarve me koronavirus në gjithë botën i kaloi 1.5 milion persona. COVID-19 është shtrirë në 192 vende të botës. Më shumë se 1.5 milion rastet koronavirusit të ri janë regjistruar në të gjithë botën. Nga 1.502.478 infektime, 87.320 persona kanë humbur jetën në 192 vendet dhe territoret, që kur epidemia u shfaq së pari në Kinë vitin e shkuar. Shifrat e prezantuara nga AFP, bazuar në informacionet kombëtare dhe organizata botërore e shëndetësisë, megjithëse reflektojnë vetëm një fraksion të numrit aktual të infektimeve. Shumë vende po testojnë vetëm rastet serioze. SBA, ku pandemia po përhapet shumë shpejt, ka regjistruar 432.132 raste, përfshirë 14.817 viktimat.
Bilanci më i fundit ditor nga Shtetet e Bashkuara ngjason me një buletin lufte. Në 24 orët e shkuara raportohen 1973 viktima dhe numri total shkon në afro 15.000. Vetëm në New York janë regjistruar të mërkurën 779 viktima. Spanja renditet e dyta me 146.690 raste dhe 14.555 viktima dhe Italia e treta me 139.422 infektime dhe 17.669 viktima. Evropa mbetet kontinenti më i goditur. Rritje të rasteve të koronavirusit ka regjistruar dhe Gjermania me 113.296 e po ashtu edhe Franca me 83.080 raste. Dhe Kina, vendi ku nisi pandemia, të paktën për sa i takon shifrave, renditet pas tyre. Ndërkohë, shifrat tregojnë edhe se janë mbi 330.000 të shëruarit në të gjithë globin. Në Britaninë e Madhe është regjistruar një tjetër rekord viktimash, 938 në 24 orë. Edhe në Spanjë numri u rrit sërish, 757 në një ditë vetme. Pavarësisht kësaj, vendi iberik po përgatitet për një hapje graduale. E ndërsa Evropa mban peshën më të rëndë, drejtori rajonal i OBSH-s Hans Kluge lëshon një paralajmërim. Rruga që duhet ndjekur është akoma e gjatë dhe progreset e deritanishme janë jashtëzakonisht të brishta. Pra nuk është momenti për të zbutur masat kufizuese. E me këtë paralajmërim në mendje, Komisioni Evropian ka vendosur të shtyjë mbylljen e kufinjve të jashtëm deri më 15 maj, por OBSH është e shqetësuar dhe për Afrikën. Numri i rasteve në kontinent ka shkuar në mbi 10.000 dhe ai viktimave në më shumë se 500. Por ndërsa virusi e ka arritur me vonesë Afrikën krahasuar me pjesët e tjera të botës, infektimet janë shtuar frikshëm javët e fundit dhe vazhdojnë ta bëjnë këtë. Sipas OBSH-s, COVID-19 ka potencialin jo vetëm të shkaktojë mijëra të vdekur në Afrikë, por edhe të sjellë shkatrim ekonomik dhe social. Pasojat e kësaj krize do t'jenë të rënda, OKB-ja paralajmëron se më se gjysmë miliard njerëz do t'jenë në kushtet ekstreme, duke bërë që varfëria në botë rritet në shkallë globale për herë të parë që prej 30 vjetësh. Kriza ekonomike e shkaktuar nga koronavirusi mund të rrisë varfërinë globale, duke bërë që më shumë se gjysmë miliardi njerëz ta gjejnë veten në kushte ekstreme. Paralajmërimi vjen nga një studim i Kombeve të Bashkuara për koston financiare dhe njerëzore të pandemisë. Kjo do të ishte hera e parë që varfëria do të shënonte rritje në shkallë globale në 30 vitet e fundit sipas raportit. Përfundimet vijnë para takimeve të rëndësishme të Bankës Botërore, Fondit Monetar Ndërkombëtar dhe ministrave të financave të G20-s javën e ardhshme. Studimi është kryer nga ekspertë të King's College në Londër dhe Universitetit Kombëtar Australian. Kriza ekonomike ka gjasa të jetë akoma më e rëndë se ajo e shëndetit, thonë ekspertët. Raporti që vlerëson një rritje prej 400 deri në 600 milion të numrit të njerëzve të zhytur në varfëri në të gjithë globin, thotë se pasojat e mundshme të virusit përbëjnë një sfidë të madhe për objektivin e Kombeve të Bashkuara për të dhënë fund varfërisë në botë deri në vitin 2030. Në kohën kur pandemia do të prek gjysmën e popullatës prej 7.8 miliard banorësh të botës, njerëzit mund të jenë zhytur në varfëri. Rreth 40% të varfërve të rinj mund të përqendrohen në Azinë Lindore dhe Paqësor dhe 1/3 në Afrikën subsahariane apo Azinë Jugore. Më herët, këtë javë, më shumë se 100 organizata globale kërkuan që pagesat e borxheve të zerohen për këtë vit për vendet në zhvillim, çka do të mundsonte injektimin e 25 miliard dollarëve para kesh në ekonomitë e tyre. Ishte gjithçka për lajmet e mesditës. Shqipëria Live vjen pas pak për ju, ndërsa bashkë mirupafshim.